Universiteti i Tiranës ka vendosur zhvillimin e provimeve online për studentët në kuadër të masave kundër përhapjes së koronavirusit. Rektori Artan Hoxha ka miratuar vendimin ku thuhet se do të zhvillohen në auditore vetëm ato lëndë specifike të cilat ka nevojë që studentët të jenë të pranishëm fizikisht. Në vendim thuhet gjithashtu se brenda datës 3 shkurt, pedagogët duhet të regjistrojnë provimet që ka nevojë të kryen auditore, por kjo më parë duhet të miratohet nga Komiteti Teknik i Ekspertëve. Nëse përfaqësues të shëndetësisë nuk e miratojnë këtë, atëherë titullari lëndës duhet të zgjedhë një tjetër mënyrë për përfundimin e këtij procesi. Ky vendim i universitetit vjen për shkak të rrezikut nga infektimi me koronavirus, por një shqetësim i studentëve dhe organizatave jo qeveritare është shfrytëzimi i shkollave për takime elektorale ku nuk mungojnë grumbullimet. Rigels Xhemollari nga qendresa qytetare thotë se deri tani kanë kërkuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve një mas për deputetët Elona Gjebrea dhe Ervin Bushati, pasi kanë zhvilluar fushat me nxënës në ambientet e shkollave. Zonja Elona Gjebrea, e cila ka përdorur ambientet e shkollës Abdulla Keta në Tiranë për të zhvilluar një takim me nxënësit. Është ndaluar reptësisht që 4 muaj nga zgjedhjet e 25 prillit të zhvillohen aktivitete në shkolla. Ky është rasti i dytë që ne kemi kallëzuar në KQZ pas rastit të deputetit Ervin Bushati në një shkollë tjetër po në kryeqytet. Xhemollari thotë se kjo çështje nuk do të mbetet në dorë të KQZ-s, por do të ndiqet edhe në prokurori. Ajo që ne do të veprojmë në të ardhmen është që do të mbledhim të gjitha faktet dhe të gjitha provat në të gjitha shkollat ku do përdoren për politik dhe do t'ja vëmë në dispozicion prokurorisë së rrethit. Përfaqësues të studentëve kërkojnë që të mos mbahen dy standarde sa i përket rrezikut të grumbullimeve, duke lejuar takimet elektorale, ndërkohë që auditoret janë mbyllur.